Po në isha në Prishtinë të punëtur të aty, mos më mirë me këtu punë dëvrashta, po me konë zëtni, po t'i blej tharben 123 krerë, 12.900 euro. Na si trashegim, nuk po muna me thonë që e kem, mirë po kena pos dele edhe në kohën e kalune, mirë po shumë ma pa kena pos. E kështu që delet me shumë që ja këna njës më merë është në 2008. Ideja rjedhke për shkak që une punojsha në Prishtinë të punëtur të aty edhe thejsha qysh me gjithë një farë metode mos më merë me këto punë dëvrashta, po me konë zëtni, shef edhe migro punës me ecë për para. Edhe aty për aty, thëmë drejten, një gjematli vlo musliman në gjamije. Tu diskutu me të, tu debatu me të, dhe isha qërbre të punëtur të këtë, shumë shtirë është puna, edin, edhe, thash, 10 euro, 15 euro, blimi do dele, edhe, thash të mirëna me tu. Allo është për blivë të atë vlojnë, është pej podujive, i bajqines, Skender Shola. Edhe tha e, po, tha, po t'i blej, tha, arben, tha, fise bilila, mirë po, kuptuat, mja këthy e paret, që ato e që i investojke. 123 krerë, 7 desh, dëhon, kjenë konë që ato 123, 12.900 euro. Edhe krejt, ja dha e, që ashtu, edhe pej që aty i filloj starti, vëne, me shumicë, në fillim, në start, edhe në fund qështu e zmadhujna numrin e ty në kohë pas kohë. Shumë jemi knoqen, të ordhënat janë shumë të mira, shqitja është shumë e mirë, që besa ka edhe munges ty në. Gjithsejt që tash për momentin, i kena 130 krerë, frymë, gjithsej, e kështu që me ndujna me rritë numrin edhe ma shumë, derin 600 krerë. Kuptuhet kjo si sezon, se na si damos për kone kurban bajramit, këqyru mu pregadit edhe ma shumë. Deri 200, 300, në vorët edhe pi porosive, dita e parë, dita e dy, dita e trejte kurban bajramit, se na edhe i presëm, i cëptujna edhe jafqujna në përshpia me porosije. Me gjithë se na kina edhe pun të vazhdushme, se na i presëm edhe jashta kurbanit. Ka dikosh akika i ka për thmije, ja falë zotin i djoll, i prejnë dy akika, ja falë zotin i qik, e prejnë një akik, kështu jashta kurban bajramit. Na edhe i pjekum, i pregaditëm, edhe ja servojna në përshpia ku e kanë destinacionin. Kjo pun nuk është shumë e shtirë, për shkak që kulosa është para shpis. Edhe gjitha janë në dispozicion, si a borë, si shtolla, si shpia, interneti, rryma, krejt, një venë. Se edhe kulosa me konë shumë largë, vështërësia ty në paracitet edhe ma shumë. Te one ju, mjaftën që kje puna e delve edhe me jetue, mjaftën bëllë, përshkak që janë tornat të mira, shqitjet e mira. Une kom edhe bletë, janë 40 koshejre bletë, une kom qehë më mirë edhe me bletë. Se kam qef. Diko është thet, dele edhe blet nuk shkujnë bashkë. O, valla, nuk e dije, edhe me blet, edhe me dele, mu, knatësi, edhe krejt, edhe një venja, do më në kulosa o këtu, kulosin delet, edhe është ahrimaninaj, nuk ka kur farë problemi, kështë që knatësia madhe është edhe me blet, edhe me dele, që të dykë knatësi o një kam. Këta që dalin njashtë, në varet edhe pe i pozitës tyne, se cilën ven jetojnë, për shemëll, në varët, se tashti ka dikur që jetën në qytetë. Une e kam biznesin edhe në fshatë. Edhe tashti në varët pej pozitës tina, une kisha thonë krejt ata të cilët kanë mundësi më mirë me qashtjet ndryshme, me blektori pu, po kisha thonë edhe fusha, ora, mbjelljet grunit, kalamuqit, krejt këtu e. Po, s'po muna me thonë kurgjë edhe mi kritiku edhe ata që dalin jashtë, për shkak që halli, vujtja,
edhe ka dikur që edhe imponuhet me dol jashtë, për shkak që nuk mundet, si ka mundësit, si kur të mijat, mu merë me kitë punë. Nuk më ka shku mendja, për shkak që e kumpohet shumë të nevojshme, këtu më jetë veti biznisi me shku për para. Veç për vizita po, me dol vizita, me shku, mu këthyje, se jo, kështu, me tha me qëndru e ju. Se unë e shë vetën që qëtoj, në bazë të strategjisë që shë kam. E dalime është shumë i madhë, se atëherë dilësha në Prishtinë të punëtor të atje, të gjyqë atje, edhe ko shumë merke, po i huveqëne, po dilëshin edhe tjera të flëtë, edhe tani ngajshëm, a fu mërmu e. Edhe kështë që dalimi o shumë i madhë, atëhere veshtërsia vëkon, edhe vëkon poga e vugël, 10 euro, 15, kurse tashti ja di shë qyrin, elhamdullat i zuti, që tash e di që shkom hjek, edhe tash e di e një farloj knatësie me tu, edhe pak me hjek, duhet me harrua të farë veshtërsie, në krahësim me kohën e kalune.